5 serb të kapur të njëjtën në veri të Kosovës nga UÇK-ja u liruan sot mbasdite. Sipas një funksionari të Komitetit Shqiptar të Drejtave të Njeriut në Serbisë, 5 serb, 3 burra dhe 2 gra të kapur në fshatin e Nevoljanës afër Vuçiternës u liruan sot mbasdite diku në Drenicë, rajon qendror i Kosovës i kontrolluar nga UÇK-ja. Theksohet se 5 serbët u dorëzuan antarëve të misionit të verifikimit të OSBE-s në Kosovë. Shefi i misionit amerikan William Walker dënoi sot në mëngjes rëmbimin e këtyre 5 civilëve serb. Nuk është arsyeshme rëmbimi i civilëve dhe unë i dënoj ata për këtë veprim, i deklaroi ai shtypit në Prishtinë. Ndërkaq 9 shqiptar të UÇK-s të Burgosur që prej më shumë se një muaji u liruan sot nga autoritetet e Beogradit, i deklaroi sot një funksionar shqiptar për të drejtat e njeriut AFP-s. 9 guerrilet mbaheshin në burgun e Nisës në jug të Serbisë. Ata u çuan në Likovac, një qendër e UÇK-s në qendër të Kosovës nga misioni i OSBE-s, i cili tha se kishte folur me ta. William Walker, kryetari i misionit të OSBE-s në Kosovë, tha se në Kosovë ka pasur një masakër të shqiptarëve. Walker deklaroi se nuk i vjen keq që ka përdorur shprehin masakër, duke shtuar se vrasja e 45 shqiptarëve në Reçak mund të vlerësohet si krim kundër njerëzimit. Ndërkaq, burimet e NATO-s thanë se 400 aeroplan të NATO-s janë të gatshëm të hidhen në veprim brenda disa orëve nëse jepet urdhri. Sipas burimeve italiane, 250 aeroplan ndodhen në baza të ndryshme ajrore, ndërsa të tjerë janë aeroplan vajtëse. 8 luftanie janë drejtuar për në portet italiane në Adriatik. Një burim i NATO-s në Bruksel tha se sulmet mund të fillojnë vetëm nëse të 16 ambasadorët e NATO-s vendosin një zëri për të shfrytëzuar 2 urdhrat e aktivizimit të lëshuara vitin e kaluar. Njëri lejon sulme të kufizuara me sa duket me raketa kruiz dhe tjetri lejon sulme të shkallëzuara nga aeroplan gjuajtës bombardues. Ne do të ndodhemi atëherë në të njëjtin pozicion si tetorin e kaluar, tha një oficer i NATO-s i cili kërkoi të mbetej anonim.